Kurse emërtimi i dytë ka qenë i sinqerti. Ka qenë shumë i mençur, shumë i sinqert, shumë i drejtë e shumë besnik. Kur ne flasim për Ebu Bekrin, në gjithë secilit prej nesh na duket vetja kopësht në Islam. Kur po të futemi pak më thellë, themi asnjë kopësht nuk që kemi në Islam. Për shkak se ne për interesat e vogla të saj dunjaje e shesim njëri tjetrin, e shesim Islamin, shkelim mbi Kur'an, shkelim mbi fe, për interesa vetjake, për interesa të fëmijëve, për interesa familjare, sepse ne dashurojmë shumë veten tonë dhe ajo ka përcen mbi Kur'anin dhe mbi fen. Zullume që bëjmë ne që themi jemi musliman dhe muslimane është turp kur fol për Ebu Bekrin, kur i tha pejgamberit pasuria ime dhe vetja ime janë shërbim të Islamit.